Ekspertët amerikanë vazhdojnë të ngrejnë alarmin për rrezikun që i kanë nëse të Ballkanit nga Rusia. Nëpërmjet një analize të publikuar nga Bloomberg, admirali James Stavridis thotë se presidenti rus Vladimir Putin ka në plan destabilizimin e disa vendeve të Ballkanit në mënyrë që të hiqet vëmendja nga Ukraina. Në botën e sotme, pushtimi paligjshëm i presidentit Vladimir Putin në Ukrainën në fqinje ndjeka ka të hark strategjik. Nëse ai fiton, është logjike që ai do të kthejë vëmendjen te Moldavia, ndalesa e radhës në rrugën drejt Europës Lindore dhe ku një enklav separatiste ruse, Transnistria, tashmë është e pushtuar nga Rusia. Por ka një objektiv tjetër shumë tërheqës aty pranë, Ballkani Perëndimor. Shtrirja e trazuar e territorit në juglindjet e Europës përfshin në katër anëtar të qëndrueshëm të Organizatës së Traktatit të Veriut, Kroacinë, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, por Kremlini ka syt tek çmimet e tjera. Serbia, Kosova dhe kombi etnikisht i ndar i Bosnjë-Hercegovinës. Si mund të kërkoj Putin të zirojë ndikimin ruse dhe të minojë organizimin e traktatit të Atlantikut të Veriut dhe Bashkimit Evropian në këtë cep të rëndësishëm të Europës? Në vazhdën e shpërbërjes së Jugosllavisë, luftrat tepër të përgjakshme ballkanike midis 91 dhe 2001 vran deri në 105.000, shumë prej tyre civil. 8.000 burra dhe djem musliman, për shembull, u masakruan në Srebrenicë në korrik të 1995-s. Tensionet mbeten midis katolikëve romak në Kroaci, të krishterëve ortodoks kryesisht në Serbi dhe muslimanëve në Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë. Putin po kërkon të përfitojë nga kjo histori e papërfunduar. Ai e di se nëse vendet anëtare të NATO-s tërhiqen përsëri në policimin e një Ballkani të trazuar, ata do të shpërqendrohen nga fokusi i tyre në mbështetjen e Ukrainës. Vitin e kaluar ushtria serbe hyri në gatishmëri të lartë pas trazirave të protestuesve etnik serb brenda Kosovës, duke plagosur rreth 100 ushtarë të NATO-s. Kjo e detyroi aleancën të dërgonte disa qindra paqëruajtës shtesë. Putin po inkurajon qartë Serbinë që të bëjë presion mbi qeverinë e Kosovës të mbështetur nga NATO. Ai po punon e gjithashtu për të destabilizuar qeverinë e lëkundur të Bosnjë-Hercegovinës, e cila është ndarë në një presidencë trepalshe të çuditshme me një përfaqësues të secilës prej tre zonave kryesore etnofetare. Aktori politik më shumë përvojë është Milorad Dodik, i cili është i lidhur ngushtë me Moskën. Edhe një dekadë më parë ai thoshte për nevojën e shkëputjes së Republikës Srpske, e cila do të shkatërronte në mënyrë efektive vendin. Pjesa e tij e pasme do të përputhej me vetë Serbinë, duke krijuar një shtet më të madh serb, të cilin Putin do ta miratonte me kënaqësi, siç ka thënë kundër admiralit në pension Mark Montgomery, i cili ishte oficeri planeve të MIA-t në Komandën Evropiane të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është e njëjta lloj sfide me të cilën u përballëm një dekadë më parë. Putin përfiton nga nxitja e tenxheres diku tjetër në Europë, duke u përpjekur të dobësoj besueshmërinë e NATO-s dhe të na largojë nga mbështetja e Ukrainës krahas forcave të stabilizimit. NATO duhet të jetë ndërgjeshme për përdorimin e Rusisë të ashtu quajturës luftë hibride. Putin është i mirë në përdorimin e medjave sociale, fushatave të dezinformimit dhe propagandës proruse për të krijuar tensione jashtë kufive të tij. NATO duhet të përdorë rrjetet e veta të informacionit për të eksplozuar dhe kundërshtuar këto narrativa të rreme. Nëse rusët vendosin të ngrisin para, ato mund të përdorin sulmet kibernetike kundër rrjeteve të energjisë dhe objektivave të tjerë jetike në Kosovë dhe pjesët jo serbe të Bosnjës. Kjo do të krijonte konfuzion e do të rriste paknësi sociale. NATO mund të siguroj sisteme më të mira të mbrojtjes kibernetike për aleatët dhe miqtë e saj në Ballkanin Perëndimor.